Kështu që shkon gjerë tek ministri, garantohet dhe vazhdon pa asnjë lloj perturbimi, marrin vesh vetëm kur produktet tona kthehen dhe bëjmë lajme të këqija, shumë të këqija, që kërcënojmë kombe të tjera, shoqëri të tjera me prodhimet tona që eksportojmë. Dhe ata na i kthejnë, sepse i gjejnë me helme që s'mund të tregtohen, ose kur krijojnë epidemi salmonelash dhe atëherë merret vesh vetëm kur smuret kryeministri me salmonelë. Se gjëra atëherë ajo nuk u mor vesh. Dhe gjëra atëherë nuk majti asnjë përgjegjësi askush dhe pas kësaj doli ai akusta, unë po jap dorëheqje. Kush i kishte këto? Këto i solli i qeverisë dhe afër qeverisë. Ndaj as hetim, as përgjegjësi. Edhe ky, u tha po jap dorëheqje se u smur Edi Rama që thoshte e kam nga breshkat. Absolutisht nga pulat, nga salmonela e pult. Jo, e sigurt. Por çështjet e tij shtetësore i zgjidh vetë, qytetarët do zgjidhin çështjet shtetësore, qytetarët janë. Ndaj dhe një reformë e thellë e këtij sektori është e domosdoshme. Ky duhet të jetë një sektor qendror në fushën e sigurisë kombëtare. Pra, jo vetëm që siguria ushqimore duhet të jetë çështje e sigurisë kombëtare, por duhet të jetë një sektor qendror në këtë fushë. Dhe kur them këtë, ky sektor që është në fakt multidisiplinor, duhet të ketë të gjithë mbështetjen dhe financimin, të gjithë transformimin. E thatë ju, mjekët nuk paguhen, po të rrinë pa veterinar ata. Kush do t'i kryej detyrat? Pra, ne duhet ta marrim në themel këtë sektor. Janë krijuar disa institucione. Së pari, qendror do të jetë institucioni i sigurisë ushqimore, agjencia. Kjo agjenci do të ketë të gjitha kompetencat ekzekutive. Sa i dha dorëheqje, unë s'kisha kompetencë, unë po jap dorëheqje kështu se kompetencë nuk kisha unë. Tani se kishta apo s'kishta unë s'mund them, por të mbash institucion qendror pa kompetencë është e papërgjegjshme. Ndaj dhe ky institucion duhet të fitojë të gjithë fuqinë ekzekutive për të përmbushur detyrën e vet. Ky institucion duhet dalë jashtë çdo politizimi. Duhet të ketë varësi, mund të jetë varësi e kryeministrit, mund të jetë varësi e parlamentit, po ky është institucion qendror për shtetin dhe për kombin. Laboratorët e tij duhet të jenë laboratorët më moderne. Dhe unë ju garantoj ju se ne do 2-3 fishojmë buxhetin në këtë fushë. Po, nuk ka asgjë më serioze. Siguria e ushqimeve dhe siguria e ilaçeve. E thatë ju, jam plotësisht dakord që ligji të parashikojë që asnjë produkt që nuk shitet në 2 vendet të Bashkimit Evropian dhe që ka përdorim në bujqësi, blegtori, në fusha tjera, të mos hyjë në Shqipëri. Jo.
Unë nuk them se bota tjetër është e pasigurt, po Europa është më e sigurt. Themi atë që është, unë ndjek dhe konstatohet që Europa në këtë aspekt është më e sigurt. Më e kushtueshme, është më e kushtueshme. Jemi realist, por ja vlen. Kjo është për siguri. Ndaj dhe përveç kësaj, ne sigurisht jemi për liberalizimin e tregut, por laboratoret shtetërore të përgjegjësisë direkte zyrtare do t'jenë të pajisur dhe nuk do të ndodhë, se dhe sot ne kemi mjekësit, çfarë na ndodh? E pa imagjinueshme. Batërdi. 3 ciklotron të prishur. Dhe qoftë për diagnozë, qoftë për mjekim, detyrimisht duhet shkojnë tek privati, nuk rregullohen. Nuk rregullohen sepse qytetarët duhet pagojnë tek privati. 3 nuk janë pak për Shqipërinë. Kur u blen 1 për neurokirurgjinë dhe 2 të tjerë për onkologjikun. Pikrisht që të mos mbetet dot asnjë vendi pa ta. Kjo ndodh tani. Çdo gjë e bën rrugta. Jo, shteti do t'i përgjigjet me laboratoret më moderne. Do ketë kushte të përshtatshme, të kontrolluara në të gjitha pikat e hyrjes në doganat në Shqipëri, të cilat janë domosdoshme dhe që sot pothuajse ekzistojnë formalisht ose nuk ekzistojnë. Bashkëpunimi ndërkombëtar është shumë i domosdoshëm. Binjakëzimi me agjenci prestigjioze ka një problem këtu, do ta pranojmë. Ky institucion, siç e kemi ngritur ne, nuk ka një traditë të hershme, siç e kanë vendet tjera që e kanë 50 vjeçare, 80 vjeçare. Dhe është e domosdoshme që edhe ne këtu të bashkëpunojmë me institucionet analoge të Gjermanisë, të Kroacisë, të këtyre vendeve që I kemi përreth, për ta bërë institucion sa më performues dhe sa më serioz. Ne, siç kemi shpallur, kemi një program transformues për bujqësinë dhe blegtorinë. Por ky program kërkon me çdo kusht transformimin në fushën e sigurisë ushqimore. Qoftë për tregun e brendshëm, për sigurinë e brendshme, qoftë për eksportin, se lajm më të keq nuk ka për tregun se sa të kthehen eksportet tona. Kthimi I eksporteve është goditje e besimit ndaj prodhimeve shqiptare, të cilat janë shumë të mira, siç ndodhi me turistët. Le të shton shifra këta. Këta janë po vjet absolutisht gjerë në fund të gushtit. Plazhet e Shqipërisë nuk kanë patur kur asnjë të tretën, sepse kërciten çmimet e larta, edhe as lart, po ishte pastaj u përhapa ajo, dhe hajde edhe riktheje mendimin. Kështu që del një herë Shqipëria, 2 herë, 3 herë, lere thot, mos blej atu. Vërejtja dhe sugjerimet tuaja shumë të drejta, departamenti do t'i marrë, do t'i përgatis, do t'i shtojë në projekt dhe ne do bëjmë gjithçka për rivendosjen e sigurisë ushqimore
në Shqipëri duke bërë një luftë me zero tolerancë ndaj korrupsionit dhe duke vendosur këtë fush në transparencë të plot, në administrim të njerëzve kompetent, të specialistëve të shquar, në këtë mënyrë ne bëjmë jetën e qytetarëve të shqiptar më të sigurt, bëjmë gjithashtu edhe prodhimet shqiptare më të pranueshme nga tregu shqiptar, tregu botëror, Made in Albania. Është krenaria jonë kombëtare për Shqipërinë madhështore. Faleminderit shumë. Faleminderit doktor Berisha, dhe për ta mbyllur këtë takim, këtë prezantim, këtë angazhim të Partisë Demokratike mbi çështjen e sigurisë ushqimore, ma shkaks për të falenderuar disa ekspertë që janë punonjës në administratën publike, por jo vetëm dhe ata në sektorin privat, të cilët janë në përkëmbur dhe nuk janë dëgjuar në asnjë moment nga drejtorët patronazhist. Dhe ju bëj thirrje që më 11 maj në kryet e institucioneve të sigurisë ushqimore do të jenë ekspertët dhe jo patronazhistët. Që në 11 maj sjellim ndryshimin, si risjellim sigurinë ushqimore në Shqipëri. Ju faleminderit. Kjo ishte fjala e Sali Berishës në takimin për sigurinë ushqimore, ndërkohë ne do shkojmë me shumë pak publicitet, jemi në pritje të niset një aktiviteti të kryetarit Partisë Socialiste Edi Rama në qarkun e Gjirokastës, po ashtu Berisha pritet të ketë një konferencë për media në 2030, kështu që një ditë e mbushur me angazhime të fushatës, ashtu siç ka qenë që nga data 11 prill. Publicitet dhe rikthehemi sërish.